Pas 16 viteve në skener, Rigel Sirajku ose njërë ndryshe si Noizi, arriti të shkruante histori me Alfa Shown. Koncerti i reperit rezulton një sukses i vërtet dhe këtë e faktojnë biletat e shitura. Zonat ishin të ndara duke filluar nga 30.000 lekë të vjetra në 5.000 euro në zonën Diamond VIP. Ndër personazhet e njohura që ndoqën performancën si publik, ishte edhe moderatorja Jonida Sheu. Në një intervistë për Euronews Albania, Jonida u shpreh se kjo ishte një ngjarje e rëndësishme bazuar në shitjen e biletave për 18.000 persona. Ndër të tjera moderatorja tregoi se për post-showt ajo ndodhi aty, pasi organizimi i eventit ishte bërë nga bashorti i saj. Unë shkova për shown, për ngjarjen, për të parë. Për rastësi, unë dhe familia ime jemi pjesë e kësaj industrie, ishte gjithë angazhimi i tim shoqi dhe unë shkoj në ngjarjet e ti. Por dua të them të gjitha, jo vetëm tek ato që organizon im shoq, u shpreh Jonida. I di vështirësit për shkak të rrethanave, është një ngjarje e madhe, të organizosh një koncert dhe të shesësh 18.000 bileta, të cilat nuk i sheh dot me imponim, dhe kjo është merit, jo vetëm e organizatorve. Ndonjëherë i paraqykojmë gjërat, njerëzit nuk imponohen, njerëzit e duan Noizin dhe muzikën, përfundoi moderatorja. Kujtojmë që pas përfundimit të koncertit, Noizi ndau një postim në Instagram në momentin kulminant gjatë performancës e tij me kurorën gjigande të ngritur në ajër dhe me një spektakël me fishek zjarre. Sa ka vazhdon, shkroi reperi. Noizi pretendon ta kthej këtë koncert në një festival si traditë e përvitshme të Tiranës dhe Shqipërisë.